Tani mua dhe Kesianës qoq nga ka dalë nami që zije me njëra tjetrën, në? Nike dhe rivale. Nuk ka zë, s'është pa i gjëson. Po si me ta aq keq? Ja. Tash i te kjo sfida që ne do bëjmë, dhe vërtetojmë të gjithave ju që fjalët nuk janë dhe aq të vërteta, se ne e njohim njëra tjetrën dhe Simi është pa interesuar për njëra tjetrën, në? Pa, është vërtet. Për shembull, le të bëj një pyetje kot. Kush është kafshë e preferuar? Aldi. Ti. Okej. Që drova e para? Ne do na bëjmë sa... Nga fund njërë, kas. Ne do na bëjmë sa pyetje për njëra tjetrën dhe në fund ne do gjejmë veshjet ideale për njëra tjetrën. Pra do bëjmë dhurat njëra tjetrës. Bazuar për stilin edhe dhe veshjen e Pa, Okej, gjitha. mirë. Regjia, Do më bësh i dhurat me? me që më bën ti thash varja, të bëj zemër gur. Kristel, cila është ngjyra që Kesiana s'do ta vishte kurrë? E verdha. Se ke kasa, në perani. Se ke veshur ti të verdh? O, perani, qa ka? Po ka vesh të verdh. Okej, a mund ta ndroj? Jo. Vazhdojmë. Nisa mund problemi pastaj, në këtë marrëdhënie. Fan, ke parë në njërë të vesh të kuqe? Po ti i bën buzët e kuqe. Bëj buzët, po nuk e vesh. Është tjetër gjë. Ke vesh një herë në fillim të sezonit të parë Vazhdojmë gozit regjia. një hudit kuqe. S'ka qenë e kuqe. Portokalli. Vazhdojmë regjia. Kesiana, Kristeli do zgjidhte takat apo atletët? Kjo me mi që ecëm me atlet, të eci me ta. Po kjo ishte shumë e thjesht. Vë tani, regjia. E shtype këta, ha. Po këtë pësa i kemi, ne? E kemi për të bukur. Okej. Kristel, cila është veshja që Kesiana ka më shumë në garderobën e saj? O, kostume sportive. Pa, gjeti. Hudi. Kesiana, cila është veshja që Kristeli ka më shumë në garderobë? Ka gjithet shumë gjaketa, besoj. Jo gjaketa, po veshje serioze, a? Po jo vetëm, edhe një qështje e vesh shumë shpesh. Kështu gjëra palestre streçe, që është sot. Si që vesh sot. Se tashi duhet E të shifni? reklamojmë dhe Që nuk jam unë problemi? burimet natyrore që kemi. Do vishte Kesiana në një event minimaliste apo ekstravagante? Jo, ekstravagante. Kesiana që nga flokët është ekstravagante. 2 metër bishtë, mra. Kurse va zixat. Ekstravagante. Te festat. Unë do isha minimaliste. Okej, Nuk guxoj, Mes. nuk para guxoj. Çfarë do vishte Kristeli kur s'ka nerva? një kështu si sot. Fix. E gjeti. Më një kemi dreq. Çfarë do vishte Kesiana në një date ku nuk ka shumë interes? Ma dhe vetë tuk e dio, Kristën. Mendoj që do dile me kostum sportiv. Si s'vjen punë. Pa. Si s'vjen punë me kostum sportiv, me streçe, për bulti. Sa kohë i duhet Kristelit për të gjetur veshjen e duhur? Për ta bler. Për ta gjetur në garderob. Në garderop, është garderop, a kemi që është ai momenti që e hap, kemi gjithë një moment që e hapim në mëngjes, kur bëhemi gati për punë, dhe thjesht Para vonohet, që që qenë shpejt i bje. Po, maksimum 20 minuta. gabim. Unë nëse vënohem 1 orë para se të vi, 40 minuta është vetëm rri para dollapit. Po të nuk vonohesh kur. Po, thjesht kjo vjen në fundit edhe sa ka parë që vënohem tonë. Cila është ngjyra e preferuar e Kesianës? Mendoj që është grija. Do të thënë, gri, zez, blu errët, këta, Gojët e liga flasin kot. Cila është ngjyra e preferuar e Kristelit? Po të tjetë e zez, ose ndonjë kafe. Tani në vjesht janë fiksuar me kafe. Në më thënë fiks si kafe, si në uthull të qështja. Edhe vishnja. Po edhe vishnje dhe zeza. A mendoni që keni informacion të duhura për një të gjetur veshje të duhur? Pa, unë mendoj, po. Për Kesianën një ka shumë thjesht. Edhe unë për Kristelin. Mjafton tjetë diçka me ngjyrë të errët, Pa. sportive për këto ditë edhe. Po, Kesiana mjafton të vishet si çun, Pa. kostume sportive. Jemi ne. Tani, duke qenë se Kristeli, sidomos këto kohë që ne kemi pafund xhirime vishet vetëm sportive, unë mendova që ti marr një kostum sportiv të Label. Dhe tani e kam këtu po siç nuk po di ngjyrën. Po mendoj për kafe të errët. Si duket? Se di, pëlqen shumë ky. Ta kisha marrë dhe për vete, po, taksirat pa marrë kësaj soki.
Tani si çdo gjë tjetër këtu në Vilë që merret vesh, mua më spionuan që Kristiana më ka marrë kostum te Label. Tani, unë mendova se do t'rregoje e keq ajo, do të merrte ndonjë gjë jo të mirë, po meqense më ka marrë një kostum të bukur dhe cilësor siç i ka Labeli, do ja marr dhe unë aty. Tani ngjyrën uroj mos të bëjmë xing, por unë i thash asaj që më pëlqen kafja, kështu që ja dhash një hint. Çfarë ti marr Kristianës? Ti marr këtë blunë e erë, ua, këtu pas ka edhe për fëmijë. Sa cute. Do t'i marr këtë blunë. A ju pëlqen? Po t'i shkon te Kristianës kë. Okej, po e porosis online se mbaroj punë për 2 minuta. Kaçurelse. Bëra me hile. Imi një sa! Bëra me hile. Po pse? Pse nuk e më mora lej vesh- një herë të bëj një Jo. dhuratë, një surprizë? Po unë e mora vesh të përsitet të Labeli. Edhe mua më pëlqen shumë dhe cilësia shumë e mirë, dhe thash ta merrja edhe unë ty. Më pëlqen shumë. A mund të shafoj? Po sa foj? Jo. Sa foj? Si ju duket, kush ju pëlqen më shumë? Ky imi është blu e errët, po ka material shumë të butë, o zot shumë i ngrohtë. Po si bebush, si byç Pepi. Po. Tani Kristiana është extra small, elegante, por unë duke që se këtë kostumi është oversize, i mora masën small. Tre shumë mirë. Edhe ky është small, ë? Po, Po, small. po. Ca kuptimi kanë këta? Kjo është shkrim me alfabetin e të verbërve. Që ka shumë të me thënë. Po. Kjo lexon Label me alfabetin e të verbërve. Interesante. Ka kuptim, po. Unë vëri tek faqja që kishte edhe për të vegjël. Po, edhe për meshkuj. Edhe për meshkuj. Që mund të jeni një familje lumtur dhe e bukur nëse Që bëni na Label. gjeni burë edhe të bëjmë beba dhe të veshim me Label. Është na do bëjmë një foto? Po. Hajde.